Në prag të protestës së 16 marsit, përfaqësues të opozitës në Shkodër dolën pranë bizneseve duke u bërë thirrje që të marrin pjesë në këtë protestë. Nuk kanë njerëzit punë, nuk kanë lek. Kjo është. Së si do bëhet? Jeni rahat me këto taksa që ka vendosur qeveria? Si, si, si kemi rahat. Si kemi rahat, hiç. Janë rrit. Janë rrit normal. A do na merrni në Shqipëri këtë sistem? Pa, do ta ndryshojmë, inshallah po ndryshohet, aman. Kur po vjen ajo ditë? Thika ka shkuar në palc në këtë vend, prandaj të shtunën. Duhet të jemi sa më të shumtë në protestën e opozitës, ta ish deputeti Partisë Demokratike Flamur Noka. Sipas tij, në datën 16, populli do të bëjë historinë, ndërsa më 17, Rama nuk mund të jetë më kryeministër. Thika në palc ka shkuar në këtë vend dhe situata është e padurueshme, e patolerueshme. Ditën e shtunë, thirrje të gjithëve në Tiranë, në bulevardin Dëshmor të Kombit, për të dhënë një mesazh se data 17 do të jetë ndryshe dhe nuk do të jetë një datë e rëndom, po ditë i datë që do hynë histori, atë ditë që do me datë 16, populli do bëj historinë. Me 17, Edi Rama nuk mund të jetë më kryeministër i këtij vendi. Kjo është motoja e kësaj, e këti turi që po bëjmë në për Shkodër. Kjo është motoja që po bën edhe kryetari i partisë dhe gjithë kolegëtarë në të gjithë Shqipërinë. Data 16 është data e historisë, data 17 është faqe tjetër në historinë. Nuk ka kërkoj që policia të marrë masa ndaj bandave dhe jo kundër qytetarve. Policia duhet marrë masa të drejta ndaj bandave dhe ndaj krimit dhe jo ndaj qytetarve. Kjo polici paguhet me taksat e këtyre qytetarëve, taksat e shqiptarëve, prandaj misioni dhe lufta, misioni i saj është lufta kundër krimit dhe kundër korrupsionit dhe jo kundër qytetarëve. Ta harrojnë se ka shtet që mund të shkel me këmbë popullin e vet. Ta harrojnë se ka polici që mund t'i vë kufirin qytetarëve dhe popullit. Policia t'i vë kufirin bandave dhe banditëve në pushtet. Zoti Leshaj duhet kuptoj një gjë. Është aty është ministër dhe nuk është semen i një kryeministri. Ai duhet të flasë me mendjen e tij dhe jo t'ia marrë pas urdhën e trurit kryeministri. Ai komentoi dhe deklaratat e kryeprokurores Marku nga Shkodra. Zonja prokurore politike e partisë PPP nuk është legjitime aty. Nuk është legjitime sepse nuk është zgjedhur me vota, është zgjedhur me një minimum historik. 95% votave, prandaj është prokurore e partisë dhe nuk është prokurore e përgjithshme. Ajo është një vegël dhe instrument në duart e Edi Ramës, një kamzhik për të goditur atak që ai i mendon si kundërshtar, ndërkohë që ajo duhet bënte punën aty, duhet të hetoj dosjen 339, ku mbas cilës fshihet Edi Rama dhe gjithë banda në pushtet, duke që është e kapur flagrancë, duke bler, duke shantazhuar, duke korruptuar me banditë dhe me para droge votat. Prandaj dosja 339, si dhe dosja Sami Taidi dhe të tjera, tregojnë që këtu nuk ka legitimitet ky pushtet, ndaj duhet të rrëzuar, tregojnë që Edi Rama nuk është thjesht kryeministër, por është kryeprokuror, është kryegjykatës dhe kjo është një arsye plus pse ai duhet rrëzuar dhe duhet shëmbur me çdo kusht regjimi i sektit Trilindjes.